Gjykata e posaçme ka refuzuar kërkesën e Sokol Mjacaj që të dalë nga izolimi në regjimin e posaçëm 41 bis, kërkesa e Mjacaj të dënuarit për jetë që ekzekutoi brenda burgut të Peqinit, Arben Leshin, nuk u pranua nga gjyqtari Rion Bani. Më dhjetor të vitit 2023, ministri i drejtësisë Ursi Maja bëri publik vendimin për izolimin e Sokol Mjacaj në sistemin 41 bis, pasi kishte të dhëna se komunikonte me jashtë dhe vazhdonte aktivitetin kriminal nga qelia. Por pasi mësoi këtë lajm, Sokol Mjacaj hyri në veprim në burgun e Peqinit, duke marrë armën me mullime të cilën u ofrua tek qelia ku ndodhej Arben Leshi dhe e vrau. Mjacaj i dënuar për jetë për vrasjen e dy turistëve çek në vitin 2015 në përkallë të malësisë së madhe, dorëzoi armën dhe u arrestua një orë pas larjes në praninë të drejtorit të përgjithshëm të burgjeve. Vrasja dyshohet se u krye me pagesë për akmarrje dhe shkaktoi arrestimin e drejtorit të burgut, shefit të policisë dhe 10 punonjësve të sigurisë, të cilët tashmë janë liruar nga qelia me vendim të apelit të posaçëm. Gjykata e Elbasanit i komunikoi Mjacajt një masë të re aresti, kurse Prokuroria e Elbasanit ngriti akuzë për të dënuarin e dytë Indris Shaqa me dyshimet se është përfshirë në vrasjen e Arben Leshit pas Sokol Mjacajt.